Atëherë, zoti Roma janë konstatuar disa pulat ngordura këtu. Çfarë mos është humbur dhe si është vepruar? Tani ne morëm me materi informacionin ardhur nga media, sepse jemi gjithmonë nga dëshmëri në fakt me medien, me raportime që bëjnë veterinert e autoritetit kombëtar veterinarif në terren, por këtu na u kriju një gjendje alarmante, sikur bregdetin e ka amush me pulat gora, kurse ne në terren nuk pam gjatë, vetëm 4 pula që nuk kanë lidhje me zonën territoriale të zonës qarkut lezh, sidomos me fermerët e lezhës. Tani, këtu kemi thirë institucionet tjera të bashkisë, të zonat mojtme, dhe jemi në terren të gjithë të mjedisit dhe erdhëm bam verifikimin dhe nuk gjetëm tjetër, vetëm atë strajtën me 4 pula atje. Si veprut dhe dhe ne tash me qenë se kjo është po, me qenë se po, vetëm me qenë se shpend ishin të dekompozume, ne bashkë me specialistin e zyres, lekën, ne pam dhe morëm këto masa, leka që mund të... Leka, t'ja tham dy fjallë? Prit, jo. Ha, po, po. Do ka vjeno dhe tjetër në ti dedi, ja ti morëm... Tjetër, ku janë tjera? Bravo, Lega, firmojnë e najtë. Në kote. Po, vërto. Qa mos anë eqen, se ta jam të kompozume, Lega. Jena pregatimin për me i marë.